anekdota në gjithja çfarë të duash. Anekdota të është interesant se kur dhe që jenë kryuë, o intergue, sa dhe që jenë vjetra, po? Gjithmonë janë aktuale. Kjo anekdot ka të bëj me njënit ju kishte prisht aja pjesa e drunit e pushket, depqiku. Po? Edhe që në të mi eshte me nreq, po janë numërën disa drujtët, mësë janë gjithë qarë, bëm, a, kështu, edhe në ole taj tërshësimet, zdike që fa drunit mi gjithë. Po, s'ka pas tjetër lo. Thani, li, tha, kur me orë me morë, tha, mësë hajde asë honën, asë morë dhe nësë, deri janë numërën gjitha ditë. Gjitha ditë të javës, po. Po, u rëken se cila hapsin asë kjo, asë për drunë, asë kjo për afatë. U rëhen. I qunë të kadia, kadia i dënëj, me dënim që a është aktual kjo dënim, unë i kësha dënu, sa shumë u hecën e që dënim, se i dënëj kështu. Po? Mi shti me një fuqi, me një kocë. Po? Mi jam shi e grypen kocë, dë që ata dë, edhe mi shumë një këdër të pusht. Po ka u cilë kja e fuqia, koca, këta i mësheshin një një tjetit në kukë. Këtë e ke, o në gjithja që fore dush, e the ke hajde me rëkur dush. Kur dush. Se u pajtun aty, pa po zërin nuk ka. Jo, pa, nuk ka pajtim. Me po një kocë mëllë, mi shti që ta u dhejtë sa tërën, krejt të i të pajtun. Me po ma shumë koca, a me një kocë. Jo, njëtë mëllë, me po mi shti të krejt. Nuk i zemë, se shumë. Jo, në shumë. Që ta kresurët.